kërkuar mendërime të gjithë dëshmorët e lirisa dhe tonë, kudo e kurdo. Duke kujtuar dëshmorët për çdo ditë, si kur edhe sot që po e kujtojmë dëshmorin Alia Jeti, dalojmë moshat e ndryshme të qenjes të dëshmorit, pasi që aty në umërë fund jeta fizike, gjithë një më të më vakto se mosha e liris që në kanë sirë ata. Tek sa sot bëhen 35 vite nga rënje dëshmorit Alia Jeti, duhen edhe 2 javë që të bëhen 25 vjetë nga ardhja e liris për Kosovë. Pra në këtë rast, mosha nga rënja e dëshmorit Alia Jeti është për 10 vite më e madhe se mosha e liris sonë që e kësovë, që jetoj edhe së rezultat i veprës dhe rënjës Alia Jetit. Kjo sepse për lirin e Kosovës, populli saj ka njësur të paguaj shumë herë, që para se të fillon të lufta shqiptare, me që rezistenca dhe betejat për lirin e Kosovës janë vite dhe dekada më të hershme se lufta 1998-1999, kur ato kulminuan. Vërtet lufta në Kosovë shpërtheu në fillim të vitit 1998 dhe përfundoi në mes të vitit 1999 me epilog shlirimin e Kosovës, por preludi i kësaj lufte shtrihet pas në kohë të paktën një dekadë mbrapa në vitin 1989. Ky është një vit kur u bën kapërcimet më dha në Jugosllavi, ku ne ishim të shtypur, pas të cilave fati politik i asaj federate, ku shqiptarët ishin të përfshirë pa u përfillur vullneti i tyre politik, mori kohje të paktueshme. Ishte ky vit kur përfundimisht Jugosllavia rënoi, u bë Jugosllavia Miloševiqit. Me 1 mars të vitit 1989, Serbia pati shpallur gjendit jashtëzakonshme në Kosovë, që në atë kohë ishte ende krahin autonomi në kohë të Jugoslavisë. Disa ditë më pas, me 18 mars 1989, Serbia i miratoi disa ndryshime kushtetuese, me të cilat i dha vetes arbitrarisht kompetenca shtesë mbi Kosovën, kurse pas 5 ditësh, me 23 mars 1989, regjimi terrorist i Serbisë ja suprimoi autonominë Kosovës. 4 ditë më pas, me 27 mars të vitit 1989, disa djem nga treva e lapit kryen një aksion tërmatosur duke e vrarë një policë e duke e plagosur një tjetër. Ata i takonin një grupi që njihej si Qeta e Lapit, e i cili drejtohej ushtarakisht nga Alia Jeti, kurse politikisht nga Sabri Kiqllari. Mes 10 organizatash ilegale të formuara dhe të shpërbëra në Lap, që në vitet e 50-ta, Qeta e Lapit ishte organizata e parë në Kosovë që kishte karakter ushtarak, pra të një rezistencë tarmatosur. Qeta e Lapit ishte trashëgimtare e një grupi edhe më të hershëm i quajtur grupi ilegal i Lapit, i formuar me 10 korrik të vitit 1981 në Podujevë, nga Alia Jeti, Avdi Gjata dhe Hamid Hamidi. Por, ndërkohë, shumë nga antarët i këti grupi ishin arrestuar dhe burgosur politikisht, shpërndar anën banë kazamateve të Jugosllavisë, si kurse edhe vetë Alia Jeti, që pas 6 muajsh në hetuesi, në 18 qershor 1984, u dënua me 5 vite për në pot njëjtin proces gjyqësor politik në Alijun, ishin dënuar edhe Bajram Ajeti, Sherif Konjufca, Avdi Gjata, Ismet Begoli, Musa Jukoli, Sabri R. Hamiti, Mustaf Gjemali, Bajrush Behrami, Kadri Lugaliu dhe Shaban Ulloli. I lindur me 10 gosh 1957, Alia Jeti mbush 27 vjetë sa ishte në burg, teksa vuajti në burgun e Prishtinës, në burgun e Mitrovicës, të Gjurakosit, Dubravës dhe në burgun e Hetuesius në Pej, gjersa kur u lirua nga burgu tashma ishte për 30.000 vjeqa. Por qenit i lirë nga burgu nuk i ofron të liri as Alia Jetit, as shokve të ti dhe as poplit Kosovës okupuar, andaj pas lirimit nga burgu, Aliu ju rikthye angazhimit
përgjërime popullit dhe qëtërime e vendit. Kjo vazhdoj për disa muaj, dhe eri me 30 maj të vitit 1980, kur në Kosovë erdhi një delegacion i Parlamentit Evropian, i prirë nga Julian Grimaldos, e i përbërë për i këtyre antarëve, Gjorgjo Rozeti, Emilio Spedez, Frude Kristoffersen dhe Lisilot Sibel Emerling. Ata erdhe në Kosovë për të parë gjendjen e shqiptarëve, që ishin të shtypur politikisht, të dërmuar ekonomikisht dhe të diskriminuar çnjërzisht nga regjimi i Serbisë. Në agjendën e delegacionit Parlamentit Evropian, ishte paraparë atë botë që në orat 13 antarët e tij ta vizitonin qytetin e Podujevës. Pikrisht në atë kohë, Alia Jeti me shokët e qetës Llapit organizuan një demonstratë masive në Podujevë. Me parullat, Kosova Republikë, Vetëvendosje, Liri, Barazi, Demokraci, Parlament, Moslejo, Apartheid, e të tjera, e të tjera. Policia e Serbisë reagoj dhëmshëm dhe i demonstrusve që mbanin flamë i kombëtar dhe pankartë në duar, kurse Aliu që ishte edhe dhe i armatosur, rezistoj me armë dhe sa u vrapë. Atë ditë martë, me 30 maj 1989, Alia Jeti ra dëshmor duke përmbyllur jetën e tij të gëzimshme me rënje heroike. Vetë delegacioni Parlamentit Evropian u deklarua i zhgënjur që nuk ju mundësua ti takonte të burgosurit, intelektualit dhe punëtorit, teksa konstatonte edhe vrasjen e Alia Jetit. Do të dueshin edhe 10 vite tjera, gjatë të cilave shumë nga shokët e Alia Jetit do të bënin gjithashtu luftë qërimtare, beteja të një pasnjëshme, e madje do të binin dëshmor për siaj, që Kosova të shlirohet e mandej edhe të bëhet republikë, si shguzuan të ëndronin, të dëshironin, si që kërkuan dhe si që vepruan dhe vdeqen për të Aliu, shokët e ti të qetës Llapit dhe patriot tjerë. Me gjithë qenjen i përkushtuar të Kosovë, tër jetën kushtuar lirisë Kosovës. Lavdi vepër së dëshmorë të Alia Jeti dhe gjithë dëshmorëve të kombëtarë. Falendërojmë Kryeministrin. Familja Jeti është familje e njohur për veprimtarinë e tyre adetare. Ka nisur me Ismailan Jetin, i njohur si Bushin, për të vazhduar me Hetema Jetin, Murata Jetin dhe shumë të tjerë që ishin model për Alion. Aliu rrit dhe u edukua nga dy prindër që përkrahën në çdo formë veprimtarinë e të birit dhe të shokëve dhe shoqeve të idealit në atë kohë. Shtëpia e Adema Jetit vazhdoi të ishte streh e ilegaleve dhe vatra aktivitetit politik edhe pasi që Aliu ra heroikisht. Kam knasin e veçant që këtu para ju shtaftoj familjarin Alia Jetit, Is Ajeti. Ministri i Republikës së Kosovës Zoti Albin Kurti, i nderuar drejtor i Radiotelevizionit të Kosovës Relin Kërballa, i nderuar kabinet qeveritar dhe deputet, të nderuar bashkëveprimtarë të Aliut, të nderuara familje të dëshmorëve, veteranëve dhe invalidëve, të nderuar pjesëmarrës, zonja dhe zotrin. Më lejoni që në emër të familjes të falenderoj të gjithë ata që dhanë kontribut në realizimin e këtij dokumentari dhe të shënimit të kësaj dite, kushtuar jetës dhe veprës së heroit Alia Jeti, në veçanti shoqeve dhe shokve të idealit, të cilët kanë marrë rrugën e lartë këto ditë për të ardhur dhe për të rrëfyer prjetimet dhe peripetit e asaj kohe. Gjithashtu falenderojmë Radiotelevizionin e Kosovës dhe ekipin e saj të mrekullueshëm, të cilët me shumë përkushtim dhe punë të palëshme kanë kryer intervistat duke mos u kursyer në asnjë çast që të bëjnë të mundur realizimin e dokumentarit për heroin Alia Jeti. Gjithashtu, falenderojmë zyrën e kryeministrit dhe kryeministrin Zoti Albin Kurti për promovimin e këtij dokumentari, i cili do të mbetet në arkivat e historisë së Kosovës e që dokumenton vuajtjet dhe përpjekjet tona shekullore për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, të cilin e kemi paguar me gjakun e bijve dhe bijave më të mira që i ndjeri Aliu na e kështelen amanet.
Padoshur të zgjatem shumë në fjalë, sepse ajo çka duhet të them për Aliun tani vetë që kemi në dokumentar, ku këtë e kanë thënë shoqët dhe shokët e Aliut, unë po ju falenderoj edhe një herë në emër të familjes dhe të nënës Vahide dhe lavdi dëshmorëve dhe heronjve të Kosovës. Faleminderit. Faleminderit. Dokumentari për Alia Jetin dhe qetën e Llapit është dokumentar i prodhuar nga Radio Televizioni i Kosovës. Në dokumentar janë përfshirë zhvillimet politike të fillim viteve të 80-ta, duke nisur nga demonstratat e viteve 1981 e deri te burgosja e vjetra shqiptarëve në vitet 84-85. Dokumentarin më tutje fakton aktivitetet e patriotëve anëkën të Kosovës, për të organizuar dhe për të kundështuar politikat shtypse të Serbisë në kërkim të lirisë dhe të republikës. Medaljen e Alia Jetit dhe shokëve veprimtar publikisht në demonstratat e 30 maj të vitit 1989, ngrishoi fryma dhe aktiviteti që ishte gati në amulli në atë periudhë. Deri në atë kohë, aktivitetet bëheshin në ilegalitet dhe si të tilla nuk patën një hënën që pati demonstrata dhe vrasja e Aliut. Pas kësaj ngjarje, aksionet u rritën dhe grupet e tjera të armatosura u krijuan, dhe gjithashtu përkraja dhe dalja e popullit në demonstrata filloi të rritet dukshëm. Prandaj, rëndësia e këtij dokumentari të prodhuar nga Radio Televizioni Kosovës nuk qëndron vetëm në pasqyrimin e figurës së heroit Alia Jetit dhe qetën të cilën ai hoqi, por në të gjitha ndryshimet signifikante historike që ndodhen pas ngjarjeve të viteve 80-ta. Prandaj, një falendrim i veçantë i shkon drejtorit të Radio Televizionit Kosovës, Rilin Pervalla, i cili i përkrahu me gjitha mundësitë e mundshme prodhimin e këtij dokumentari. Tani kam kënaqësinë e veçantë që Rilin ta ftoj për një fjalë rasti. Ministër i Republikës së Kosovës, Zot Kurti, nderuara zonjë ministre, ministra, bash veprimtar të heroit Alia Jeti, Nana Vahide, lufta jon për liri e qlirim është e gjatë dhe me shumë sakrifica. Sot, në përmes këti dokumentari, do të përkujtojmë prezat e tëra që kanë vepruar e luftuar dhe në shqirimin tonë nga patori sërbë. Edhe ne si RTK kemi kontribuar që dëshmorët të kthehen në dëshmi, e kaluara nuk është vetëm histori, e kaluara është temel nga qëndrojmë për të kuptuar kush jemi dhe ku duam të shkojmë. E ku duam të shkojmë është padyshim amaneti i heroit Alia Jeti. Përmes këti dokumentarë dhe historive gojore dhe të shmitarëve të ilegales, jam edhe vetë koreshtar të asho verzionin e realt të kësaj përpjekje për lirin kolektive. Alia Jeti me rënjën heroike në luft balë për balë me forcat sërbe u bo shambull frimzim. I ka litur në burgjet e sërbisë një idealist e trim i ma, për vazhdon të luftën e kapitit se i diju të Shabanshalës, Adem Demacit, Zeqir Gërvalës, Vengjet Malis e në Hiberishës dhe po bëhej shembul për afrim gjitin e vlezrit Fazliu, të cilët halk pas halke bajtën gjallë rezistencën. Në dokumentar të qojmë Alia Jetin e qep dhe qetën e Llapit, celulat e para të armatosura, që i dolen zotat dheju dhe bën pishtar që ndryquan rrugën e lapdishme të Zahir Bajazitit të ushtrisë lindtare të Kosovës. Ne si RTK, jemi vonuar dhe nuk kemi bërë asgjë më shumë se sa punën tonë që ta risjellim vëmendjen e dëshmitarëve, bashkë veprimtarëve dhe familjarëve. Ju ftoj që ta ndjekim bashkë dokumentarin e realizuar nga Radio Televizioni Kosovës. Lavdi heroit të kombit Alia Jeti, lavdi të gjithë dëshmorëve të rënë për liri. Falenderojmë zotin Gërvalla për mbështetjen dhe për këtë fjalë. Aliu nuk ishte vetë. Aliu kishte shokë tjerë, kishte bashkëveprimtarë, kishte ata që i përkranin dhe
Më rëndësishme edhe pak që përmendën janë familje strehuese që përkrahën aktivistët dhe sidomos ata të qytetit Sallakut në Podrije. Më lejoni që shumë shpejti përshëndes familje strehuese të cilat kanë bërë të mundur që të sigurojnë sigurinë e tyre dhe mirëqenien e ilegaleve që vepronin atë kohë. Familjen e Ramosh Fazdijut në Podujev, familjen e Nezir Osmanit në Balovc, Shabanajetit në Mirovc, Shemshir Hysenit në Balovc, Hasan Ramadanit në Shajkovc, familjen Bekolli në Shajkovc, familjen Ademajetit dhe Vajdajetit në Podujev, familja Uk Hoxhës në Obranç, familja Nezir Zymer Dajvas Hysenit në Balovc, familjen Vlakçori në Letanc, familjen Ajeti në Polat, familjen Sheholi në Hertic, familjen e Tahir Tirbizit në Dunic, familja Enohim Ulloli në Shajkovc, familjen e Arbanashëve në Glamnik, familjen Hamiti në Dunic, familjen Potera në Podujev, familjen Fazlio në Prishtin, familjen e Nezir Zobaj në Divjak, familjen Krasniqi në Obiliç, familjen Istoku në Polush, familjen Nura në Prelovc dhe sigurisht shumë familje tjera që kanë ndihmuar këtë qet për dhe shumë aktivist të tjerë. Realizimi i këtij dokumentari sigurisht që nuk do të ishte mundur pa ndihmën e Radio Televizionit Kosovës, prodhimi i cilës është, por gjithashtu edhe pa ata që morën pjesë dhe ishin gatshëm që të bëhen pjesë e dokumentarit. Dhe një falënderim i veçantë i shkon nënës Vahide, Bajram Hysenit, Basrie Muratit, Gani Hoxhës, Ismet Abdullaut, Kadri Ajetit, Nezir Fejzës, Ramadan Fazlis, Sabri Hamiti, Sabri Kiçmare, Safet Ajeti, Shaban Mulloli, Sherif Konjufca dhe Ug Bytyqi, të cilët i dhanë kuptim kësaj historie që për herë të parë po dokumentohet sot. Gjithashtu një falënderim i veçantë Ilir Shaqirit për të drejtën e këngës dhe gjithashtu Ilaz Blybashit për fotografit të cilët kanë pasuruar këtë dokumentar. Unë juftoj që të ndiqni dokumentarin i cili sot është një përmbledhje, natyrisht në respekt të kohës së secilit. Dokumentari ka shumë për të thënë aty, prandaj ka një gjatësi shumë të madhe. Sot kemi bërë bashkë me ekipin e Radio Televizionit Kosovës, cili do të shfrytëzojë rastin të përshëndes, është Mumin Jashari, Besar Daka, Zyme Leci, Liridon Metushi, Festim Kabashi, Ilir Gjelatini, ata që kanë ndihmuar në prodhimin e këtij dokumentari. Sot kemi bërë një përmbledhje të shkurtër, e cila do transmetohet për të ftuarit që janë këto, ndërsa dokumentari plot sigurisht që do transmetohet si i tillë në Radio Televizionin e Kosovës. Faleminderit.